Je mis du boer ke tu fasa festuar festen in de nomen en toet festen e flamurit per ta kremtuen Dadi do dhe mjaft modern dhe të UÇK-s që në anën tjetër disponente me një arsenal solid të armatimit kumësorik përfundoi me fitoren bindës së të djemve tanë. Shqiptare e Kosovës! Rov! Rov populli shqiptar! Rov! Të cilit ishin të lidhur fort për njëri tjetrin dhe për këtë tokë. Tjetë lev i gjokë të gjokët të Kosovës. Të japim jetën për flamurin e lirisë dhe të pavarësisë të Kosovës. Sot, me 28 nëntor, tre luajnë të ushtrisë lirëtare të Kosovës. Pas vrasjes së babait jam kam di edhe në obligim se çdo ushtar tjetër të marr pjesë në ushtrinë shtrimtare të Kosovës, sepse e kemi bërë kësaj tokë dhe deri në mbarim vetëm pavarësia mund të shkojë gjithë. Lovely. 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 Lovely.